Rikthehemi bashkë në studio, jemi në transmetim të drejtë për drejtë në rubrikën Opinion. Me mua në studio është ministri e shtetit për marrëdhëniet me parlamentin, zonja Elisa Spiropalli. Zonja Spiropalli, përshëndetje, mirë se erdhët. Mirë se u gjeni. Në këto dy ditë, Tirana zyrtare vizitohet nga ndihmës sekretari amerikan i shtetit zoti Palmer. Ai ka bërë dhe deklaratat e tij, madje patje edhe takimin me gazetarët. Është shprehur se qeveria është legjitime, parlamenti është legjitim dhe se opozita duhet të marrë pjesë në zgjedhjet e 30 qershorit. Pra, e njëjta gjë që deklaroni edhe ju ditë pas dite si majorancë. Një koment mbi atë çka ka paraqitur, ka parashtruar zoti Palmer. Ishte e pritshme për ne që deklaratat e zotit Palmer do ishin vime ato që ne kemi deklaruar. Jo sepse ata na mbështesin ne, por sepse ata mbështesin Shqipërinë. E kanë bërë të qartë që në fillimet e diskutimeve të tyre edhe me zotin Basha, edhe me zonjën Kryemalli, besoj edhe me zotin Berisha, që një akt i tillë do ishte i papranueshëm, i paprecedente, i rrezikshëm për Shqipërinë dhe për rajonin. U kanë bërë të qartë që nuk ka asnjë arsye pse opozita duhet të ndërmerrte një akt të tillë për të cënuar demokracinë në vend të institucionet kushtetuese, po dhe për të hequr dorë nga përfaqësimi. Parlamenti është legjitim, qeveria është legjitime, sepse kanë dalë nga vota e 2017, qershor 2017, një palë zgjedhje të konsideruara më të mira të zhvilluara deri më tani, pas një pakti të mritur mes qeverisë në atë kohë kryeministrit Rama dhe opozitës, të certifikuara pa asnjë kontestim, të vetëm në të gjitha nivelet, deri në kolegj zgjedhor, me legitimitet të plot dhe të pacënuar. Në këtë këndvështrim ne jemi të keqardhur që opozita bëhet edhe njëherë problem për komunitetin ndërkombëtar dhe për partnerët tanë në një moment kaq të rëndësishëm për Shqipërinë, për çeljen e negociatave apo për vazhdimin e rrugës europiane të Shqipërisë, po ka qenë zgjedhja e tyre edhe para dy vitesh që të hynin në një çadër nga ku ne i nxorëm me vullnet të plot, edhe pse komuniteti ndërkombëtar deklaronte vazhdimisht që zgjedhjet do njiheshin edhe pa pjesëmarrjen e opozitës. Ju lutem ndjes për një ndërprerje sepse do të lidhemi drejt për drejt. Është ylli Rakipi ngre pa di për kryeministrin Rama. Ndjekën çfarë deklaron? Pa kryeministri Rama ka bërë kundër meje. Për fyerje të dinjitetit të tij. Un kam bërë kundër pa di sepse ai e ka fyer dhe në përkëmbur dinjitetin e gazetarëve dhe timin personal sa ka mundur dhe si ka mundur. E është një rast shumë i çuditshëm, ku shkon në gjyqje një njeri që është ndoshta njeriu më gojshturur i që nga viti 1912 në qeveritë e Shqipërisë. Ju e keni ndjekur dhe dëgjoni atë fjalorin që ai përdor për ne gazetarët. E keni parë se çfarë ai thotë dhe çfarë ai deklarohet. Është unë po ju jap sqarim ju për faktin që ky gjyq është politik, është një përpjekje e vazhdueshme e kryeministrit Rama që unë të mbyll emisionin, t'i vër fre emisionit të paekspozuarit, emision që ka goditur aferat korruptive, emision që ka goditur koncesionet apo PPP-t, siç i quhen edhe Rama. Në këtë pikpamje, mund duhet ju them ju, që kjo është një padi e ngritur nga vetë regjimi. Ky është një regjim. Është një regjim sepse regjim që ndryshon në formë, në kohët e reja, ne nuk kemi më regjime dhe Adolf Hitlerit, apo regjime dhe Enver Hoxhës. Regjime dhe reja janë kur ato të privojnë të gjitha lirit. Janë regjime të cilat nuk i lejojnë lirit dhe ti nuk mundesh. Do më thënë, nuk të lënë, nuk, lirit do thotë të mundesh. Demokraci do thotë të mundesh. Ky është një njeri që ka vënë fre gjithçkaje, që përpiqet të ketë në kontroll gjithçka, që blen mediat dhe ka një kontroll mbi të gjitha pushtetet e vendit. Përfshit tash këtu pushtetin e katërt. Në këtë pikpamje, unë dua t'ju them ju që kundërpadia që un kam bërë për kryeministrin Rama
do t'i kërkoj autoriteteve për të nisë procesi gjyqësor, ai të vijojë me dyert të hapura dhe gazetarët ta ndjekin atë si një proces ku ne do të shohim se kush njeriu që fyen dinjitetin dhe personalitetin e njerëzve. Ç'është në këtë rast dhe në këtë rol kryeministri Edi Rama. Besoni tek drejtësia lidhur me këtë kundërpadinë që ju keni bërë? Unë besoj me atë padi që ka bërë Edi Rama për mua, vetëm një gjykatë e Recep Tayyip Erdoganit mund të më dënojë. Unë jam i bindur në drejtësinë e gjykatës. Sado probleme që kanë sot gjyqtarët shqiptar të vënë përballë presioneve të vettingut apo presioneve të tjera të qeverisë Rama, sikundërse pushtetit ton. Dhe në këtë pikpamje unë dua t'ju them ju fare thjesht që unë besoj te ajo drejtësi, unë besoj që ka njerëz të ndershëm, por ka dhe njerëz që nuk mund të pranojnë ose nuk mund të japin verdikte të gabuara në rastet si që është që ju do të ndihni në proces. Zotë Rakipi, edhe një pytje të fundit. Duke parë gjithë të situatën që është krijuar me vetë kryeministrin Edi Rama dhe me sulmet që i bën ai ndaj medias. A mos ndoshta edhe media po e bën punën e saj në rregull? Ku çalon situata që po bëhet gjithë kjo situatë? Media ka problemet e veta të panumërta, por kryeministri nuk është rregullator i saj. Përndryshe ai është një diktator. Nëse ai rregullon problemet e medias, ai ka të drejtë ta bëj padinë siç e ka bër, ka të drejtë të vijë në gjykatë dhe por nuk është kryeministri ai që rregullon median. Nuk është kryeministri ai që duhet kontrolloj dhe ta vënë nën pushtetin e vet fort median. Edi Rama është një diktator i tipit të ri, amerikano latin, i tipit Putinit, Recep Tayyip Erdoganit. Nuk ka asnjë ndryshim me ta. Faleminderit. Mirë, kemi qenë drejt për drejt, në fakt është një kundër padi që bën gazetari Yllir Rakipi për kryeministrin Rama, pasi ky i fundit e ka paditur atë për shpifje. Kthehemi në studio, vjojmë rubrikën Opinion me zonjën Spiro Pali. Ishim në fund përgjigjes tuaj për zotin Palmer, në fakt përmendët negociatat me Bashkimin Evropian. Kjo situatë, i cënon një lajm të mirë që të gjithë shqiptarët presin, sepse përmendi pak edhe ambasadori italian Kutilo? Patjetër, kjo protest synon tre gjëra kryesisht, i gjithë aksioni opozitar në fakt, patjetër që synon të cënoj çelën e negociatave me Shqipërinë, besoj me pretendimin se çelja e negociatave do ishte një dorë për qeverinë. Është një gjykim dritshkurtër, i cili nuk përputhet me realitetin, se në fakt çelja e negociatave do ishte një lajm i mirë për të gjithë shqiptarët dhe do ndihmonte po njësoj qeverinë, opozitën, qytetarët, të rinjt, të tjerë që të afroheshin më shumë drejt standardeve të Bashkimit Evropian, do niste një proces transformimi për Shqipërinë dhe negociata për çdo kapituj, qoftë edhe për disa nga problematikat që ngre opozita si demokratizimi i vendit apo zhvillimi apo ekonomia e merat. Por opozita ka treguar vimësisht, jo sot, po me vite, që me nxirjen e imazhit Shqipërisë në të gjitha mediat ndërkombëtare, me përpjekjet në çdo derë kancelarie apo eurodeputeti apo vendi marrësi në Bashkimin Evropian, të pretendojë se ky është një narkoshtet i cili nuk meriton të çelë negociatat. Dhe kjo është një gjë që nuk ndodh me asnjë opozit në rajon. Kanë problemet e tyre, pa tjetër, kanë edhe diskutimet forta, kanë dhe protesta, si që po shohim në Serbi edhe në Malzi, po përsa i përket interesit kombëtar janë në një mëndje dhe synojnë të ecin të gjithë për para. Rast i rallë që një opozit nuk lëbalt pa hedhur mbi vëndin e saj. Kjo çështje e tyre. E dyta, dhe shumë e rëndësishme është fakti që zgjedhjet lokale po afrohen. Dhe sigurisht që ata shohin sondazhet, janë të informuar mbi besueshmërinë që kanë në publik dhe si zoti Basha, si zonja Kryemadhi apo të tjerë drejtues të opozitës nuk kanë mbritur që të krijojnë një alternativë, të kenë një ekip të mirë dhe t'i dalin ballazi shqiptarëve për t'i marrë votën. Është kjo arsye pse tani nuk përballen dot në fushën e betejës dhe kanë zgjedhur të përballen në rrugë me protesta. Gjithmonë janë në fokus ndërkombëtar. E treta është
më fal, duhet ta them, reforma drejtësi. Reforma drejtësi ka shkaktuar shumë pagjumësi në radhët e opozitës. Ne nuk i dim arsyet, i din ata arsyet, sepse të gjithë ata që kanë që din që kanë bërë, ndoshta nuk i zëgjuminatën për reformën drejtësi, ama ne nuk mund ta kthejmë mbrapa këtë proces kaq të rëndësishëm për Shqipërinë. U theksua edhe dje dhe sot nga zëvendësimës sekretari. Pra është një nga reformat që merret shembull në rajon. Të treja këto arsye janë bërë bashk dhe drejtuesit e opozitës po vënë interesat e tyre personale mbi interesat kombëtare. Gjithmonë fokusi të paktën duke drejtuar sytë nga ndërkombëtarët për një zgjidhje, ka qenë edhe këtë të fundit, duhet theksuar që nuk e kanë përshëndetur djegjen e mandateve nga ana e opozitës, por nga ana tjetër referuar deklaratave të ambasadorit italian, shprehet që apo këshillon që qeveria të bëjë një hap prapa dhe i referohet rrugës së dialogut. Në fakt këtu qëndrojmë pak tek pjesa e dialogut. Çfarë dialogu duhet ta zgjidhë këtë situatë? Ne nuk jemi të gatshëm vetëm të bëjmë një hap prapa. Ne jemi të gatshëm të bëjmë pirueta që këta të akomodohen. Siç është ulja në fakt në tryezën e Komisionit Ad Hoc të Reformës Zgjedhore. Pra, në rast se do ndiqnim eksaktësisht letrat dhe ligjin, do duhet që deputetët që janë tani në kuvënd të merrnin pjesë në Komisionin Ad Hoc të Reformës Zgjedhore. Çka patjetër që do ndodhë, por ne jemi të gatshëm të ofrojmë një vend si të barabart në atë tryezë edhe për opozitën jo parlamentare, pra për ata që zgjodhen të braktisin vullnetin e njerëzve dhe të dalin nga parlamenti, për hir të dialogut. Ama ne nuk kemi ndërmend të dalim jashtë kornizës kushtetuese apo ligjore dhe të bëjmë pazare apo mundohemi të bëjmë të gjejmë zgjidhje ekstra ligjore për të akomoduar një opozitë të cilën nuk e kemi nxjerrë ne jashtë parlamentit, por ka zgjedhur të destabilizojë Shqipërinë. Patjetër që llogarit i kanë bërë gabim dhe hesapet i kanë bërë pa hanxhin. Dhe në këtë kuptim ne nuk i ndihmojmë dot të kthehen në sallën e kuvendit sepse ligji nuk i lejon. Ama jemi të gatshëm që përsa i përket rregullave të lojës, siç është reforma zgjedhore dhe ndryshimet në kod, ne jo vetëm të marrim opinionet e tyre, por t'i konsiderojmë si të barabart në tryez, ku ata të kenë të drejtën e votës, po ashtu si ne, në mënyrë që të kemi një kod zgjedhor të rregulluar sipas rekomandimeve të OSBE Odirit, pas 2 vjetësh përpjekjet për t'i pasur ata në tavolinë. Nuk ka qenë kërkesa jonë për të vendosur atë paragraf në raportin e komisionit dhe pastaj të këshillit, pra reformës zgjedhore si kusht, ishte lobimi i tyre pranë partive si Motra në Gjermani, CDU, CSU se me radh për të shtuar atë paragraf. Ne u treguam të gatshëm për t'i akomoduar, ngritëm komisionin ad hoc, e bëm atë të barabart me dy bashkëkryetarë dhe numër të barabart antarësh, por nuk erdhen asnjëherë në tryez. Tani tashmë kemi draftin të përgatitur jo nga ne, por nga ekspertët gjerman, ekspertët e OSBE Odirit, Friedrich Ebert dhe Fondacioni Konrad Adenauer, ai është aty. A janë të gatshëm ata që të ulen në atë tryez? I takon ndërgjegjes së tyre politike për ta marrë atë vendim. Ne nuk i ndihmojmë dot për një vendim që ata e morën në kundërshtim me ligjin, në kundërshtim me frymën demokratike, në kundërshtim me kushtetutën dhe në kundërshtim me rekomandimet e partnerëve tanë të rëndësishëm siç janë Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimi Evropian. Ju kujtoj që zoti Basha dhe zonja Kryemadhi janë kontaktuar përpara se të digjnin mandatet nga këta partnerë të rëndësishëm dhe nuk kanë denjuar të kthejnë një përgjigje. I kanë gënyer dhe më pas i kanë dorëzuar mandatet në mënyrë kolektive duke detyruar kolegët deputet të firmosin pa patur një diskutim dhe pa gjetur zgjidhje individuale. Gjithsesi opozita duket se vazhdon të zgjedh rrugën e protestave, protesta e së shtunës, është një protest që opozita thotë se do të jetë më e madhja e parë ndonjëherë, që ka ndryshuar në fakt edhe orarin se kur do të zhvillohet, zhvillohet pas dite në orën 18.
Si shihni protestat e opozitës, si qeveri dhe pikërisht këtë protestës së shtunës? Është disa ta protest që opozita bën, nuk është surprizuese. Retorika e tyre ka qënë e rëndë, ata kanë përthirje për dhunë, kanë përthirje për të tërhequr zvar deputet, kryeministrin e Meras, sidomos zoti Berisha ka qënë shumë i ashpër dhe ne kemi arsye dyshojmë që në fakt ka qënë një vendim i zotit Berisha i për djegjen e mandateve, janë munduar të kryojnë destabilitet, kanë përcjell pa tjetër pamje të rënda nga protesta në për mediat e botës, kanë dëmtuar biznesin vëndas, kanë pa tjetër rudhur turizmin, sepse një Europian, një Italian që shikon në ekranet e ti që në Shqipëri protestohet edhe bëhet nami për para kryeministrisë dhe parlamentit, sigurisht heziton të vi dhe kjo në fakt ka qënë i vetmi rezultat që protesta e opozitës ka patur, sepse për te i kësaj nuk mund as të cënojnë legitimitetin e parlamentit dhe as qeverisë, por ama vëndin mund të adëntojnë dhe këtë po e bëjnë. Ne jemi të vendosur që ta çojmë Shqipërinë përpara. Jemi në komunikim të vazhdueshëm me Komisionin Evropian, i cili siç deklaroi dje dhe komisioneri Han do rekomandoj çeljen e negociatave në Shqipërinë pa asnjë kusht dhe pa asnjë hezitim. Komisioni e ka bërë dhe më parë. Jemi në komunikim të vazhdueshëm me vendet anëtare. Para disa ditësh kishim ministrin e drejtësisë së Hollandës, i cili u shpreh tet entuziast për progresin që ka bërë Shqipëria në fushën e reformës në drejtësi, por edhe sundimit të ligjit në tërësi. Jemi duke komunikuar me kolegët tanë në Francë dhe në Hollandë, dy vendet më delikate për sa i përket problemeve të tyre të brendshme. Dhe nuk do donim për asnjë arsye dhe në asnjë moment që opozita e vendit ton, pra këta shqiptarë që presupozohet që janë aty për të përfaqësuar interesat e qytetarëve, të jepnin arsye disa nga grupeve më euroskeptike për të qenë dyshues për Shqipërinë. Po në momentin që deputetët shohin boj në kuvend, miell, çizme, pra asnjë moment normaliteti dhe pastaj një opozitë e cila djeg mandatet dhe del në rrugë, kjo është absolutisht e papranueshme. Ama nuk do të thotë që Shqipëria nuk ka shanse, përkundrazi. Është e qartë tashmë që kjo qeveri përfaqëson stabilitetin dhe përfaqëson në fakt progresin e bërë, sidomos në fushën e sundimit të ligjit dhe precedenti i opozitës do ishte absolutisht i dëmshëm. Jo vetëm për ne, por edhe për vende si Serbia apo Malizi. Në natyrën tonë proverbiale balkanike, në rast se do të jepej mundësia forcave të tilla që dalin nga sistemi të mbijetojnë dhe të detyrojnë qeverit që të rrëzohen apo të bëjnë pazar për votën, ky do ishte një lajm shumë i keq për të gjithë rajonin. Këtë partnerët tanë dinë, dhe besoj edhe mbështetja që ata i japin qeverisë është si rezultat i reformave të kryera dhe nevojës për t'i çuar këto vende përpara dhe jo mbrapa. Partia Socialiste ka dorëzuar në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve, pra është gjithçka gati për zgjedhjet e 30 qershorit të regjistruar. Jeni më së të bindur se do të zhvillohen këto zgjedhje apo jo, se nëse përpara në 30 qershor, edhe pse opozita thotë se nuk hyn me asnjë kusht përveç qeverisë teknike, qeverisë tranzitore, pa praninë e kryeministrit Rama. A do të ishit ju të kënaqur nga këto zgjedhje edhe nëse do të ndodhnin në këto rrethana pa opozitën? Na duhet një fjalor tjetër për të kuptuar termat politik të opozitës. Ne nuk e kuptojmë çdo të thotë qeveri tranzitore, as ne as partnerët. Ne nuk e kuptojmë çdo të thotë një qeveri e ndërmjetme. Dhe nuk është shpikur ende një sistem zgjedhor që ta bëj pakicën shumicë. Shumica është shumicë, pakica është pakicë. Ata ndoshta duan një sistem ku forca e tyre politike e rrudhur apo forcat e tyre të rrudhura të mund të merrnin pushtetin tavolinë,
Ndoshta do donin që Edi Rama dhe kryeministri të dilte nga loja sa do ta kishin më thjesht, ndoshta do donin që ne gjithë tiknim nga qeveria dhe majoranca tikte nga parlamenti në mënyrë që ata të kthehen shumica artificiale, por ne këtë nuk e bëjmë dot. Jo se kemi besnikri ndaj partisë, po se kemi besnikri ndaj qytetarëve. Na kanë votuar për të qenë shumicë, na kanë votuar për të qeverisur dhe ne këtë detyrë do ta çojmë deri në fund. Nuk është çështje kokforcie, përkundrazi, është çështje respektimi të normave bazë. Ka ikur koha kur në Shqipëri mund të bëhen pazare në tavolinë, apo mund të shantazhohemi me dhunë. Nuk mundet as kusht të na shantazhojë me dhunë dhe nuk mundet që pushteti të merret me pazar në tavolinë. Këtë njerëzit e dinë dhe kjo është çka qytetarët kërkojnë. Është e rëndësishme të vazhdohet qeveriset, është e rëndësishme të theksohet që ne nuk vendosim datën e zgjedhjeve. Pra nuk është se data 30 qershor është vendosur nga ne dhe kemi në dorë t'i shtym apo t'i mbajm apo mos t'i bëjmë zgjedhjet. Ne kemi vetëm detyrë t'i përgjigjemi kësaj date. Data është kushtetuese, është shpallur nga presidenti i Republikës, siç tha edhe sot Zoti Palmer, jo për ta përsëritur atë, por për të thënë diçka që është krejtësisht e logjikshme dhe e thjesht, të gjitha forcat politike duhet t'i përgjigjen asaj thirrje. Pra duhet të marrim pjesë në zgjedhje. Do ishte fatkeqësi tha ai që opozita mos merrte pjesë, sepse kjo do të përkthehej në shkatrimin politik të opozitës shqiptare. Opozita duhet marrë pjesë në zgjedhje, duhet sjell kandidatët më të mirë, duhet të bindë njerëzit për programin e saj dhe në rast se kanë takat dhe në rast se kanë ide, le të fitojnë zgjedhjet. Zonja Spropali, shumë së fundmi po flitet edhe për zërat kundër apo zërat ndryshe në Partinë Socialiste. Kur flasim kundër leadershipit saj, kundër Zotit Rama. Më i fundit ka qenë edhe Zoti Bushati të paktën, është perceptuar si një zë kritikues ndaj qeverisë. E kam fjalën për deklaratat që mbatin foltoren e kuvendit të Shqipërisë, e që të çonin sigurisht tek gjetja e një marrëveshje, një rrugdalje nga kjo situatë politike. E para, si shihni këto perceptime për fraksione kundër në Partinë Socialiste? Dhe më konkretisht një koment do doja për Zotin Bushati. Unë kam lexuar si komente të medias, jo si komente të Zotit Bushati. Zoti Bushati e fjalimi i tij ishte shumë i qartë. Fjalimi i tij veç, më pas pjesa e zërave ndryshe është një e përgjithshme tjetër. Them të drejtën, unë nuk është se dëgjoj shumë bubrimet e medjave, e kuptoj që ka aty një element sensacioni që është krejt i natyrshëm, po të jeni të sigurt që brenda Partisë Socialiste ka një kuptueshmëri shumë të lartë në situatën politike, ka një kohezion shumë të madh dhe një solidaritet. Ne si forcë politike në korë, si kryesi, si kongres, si që dëshmua nga kongresi i madh i Partisë Socialiste, si në asamble kombëtare, kemi bërë shumë të qartë që për ne akti i opozitës është i papranueshëm dhe i bëjmë thirrje që të kthehet në normalitetin ligjor. Për sa i përket të tjerave, besoj se e kemi dëshmuar me votë se sa mbështetje kemi. Nuk na kanë votuar vetëm socialistët në zgjedhjet e 2017-s, na kanë dhënë 74 mandate qytetarët, ka pas shumë të dia, njerëz të paangazhuar që kanë votuar për Partinë Socialiste, për t'i dhënë fund edhe politikës së vjetër në fakt të qeverisjes në koalicione, shpesh të paqëndrueshme, në tepsira, se që kemi quajtur ne, ku pushtetit dahet me thik mes forcave politike, ku partit janë klientel dhe nuk janë përfaqësuesit qytetarve, kjo kohë ka marrë fund, ne jashtë kornizës kushtetuese dhe ligjore nuk jemi të gatshëm të ndajmë asnjë lloj tepsie dhe nuk jemi të gatshëm të bëjmë asnjë lloj pazari, sepse Shqipëria ka bërë shumë rrugë drejt progresit dhe është tashmë e gatshme të qeveriset me ligj, me kushtetut dhe në bazë të normave demokratike. Besoj se këtë po thon edhe partnerët tan. Në fakt unë ashtu e përktheva
edhe fjalimin e Zotit Bushati, që ishte në fakt një thirrje për të parë interesin kombëtar. Mm-hmm. Në raste të tilla në momente të tilla të rëndësishme ku Shqipëria është përballë një vendimi shumë të rëndësishëm, ku ka kaluar në një proces delikat mos kuptimi dhe keq kuptimi me Europën, jo tani po për shekuj, për shkak të historisë sonë të gjatë, ku ka çështje identitare ende të pasgjidhura apo keq kuptime në Europë, nuk është rasti që forcave që nuk e duan Shqipërinë në rajon ose jashtë, ne t'u japim arsyet tona të brendshme për të thënë jo. Faleminderit shumë për këtë intervistë, zonja Spiropani. Faleminderit juve. Shkëputemi për një tjetër hapësirë publicitare, ktheve pas pak.